Tërmeti me magnitud 7.6 e pati epiqendrën në prefekturën Ishikawa, zona që u godit më rënd nga lëkundjet. Kryeministri i Japonisë Fumio Kishida tha të martën se është njoftuar për dëme të mëdha në zonën bregdetare perëndimore si pasojë e një sër tërmetesh që tronditën vendin ditën e vitit të ri. Tani që është ulur, niveli i paralajmërimit për tsunami do t'jemi në gjendje të përdorim rrugë transporti detar, po përdorim çdo rrugë për të dërguar të gjithë ndihmën e nevojshme në zonat e goditura. Ekipet e shpëtimit po përpiqen të arrijnë në zonat e izoluara, në gadishullin e Notos në prefekturën e Ishikavës. U dyshohet se shumë njerëz kanë mbetur të bllokuar nën rrënoja, ndërsa moti është e jetë i ftohtë. 33.000 banesa në këto zona dyshohet se janë pa energji. Kryeministri japonez tha se mira pjesëtar të ushtrisë, policisë dhe ekipeve zjarfikse janë dërguar për të dhënë ndihmë. Përmes një deklarate, presidenti Joe Biden tha se Shtetet e Bashkuara ishin të gatshme të ofronin të gjithë ndihmën e nevojshme për autoritetet japoneze. Ndërkohë të martën, një avion i rojes bregdetare që ishte nisur për të dërguar ndihma në zonat e prekura nga tërmeti, u përplas me një avion pasagjerësh në aeroportin e Tokios. 5 pjesëtarë të ekuipazhit të rojes bregdetare vdiqën, ndërsa të 379 pasagjerët që u thonin me linjen Japan Airlines mundën të shpëtonin mrekullisht zjarrit.